Përjetojmë një kohë të vështirë si popull e si kombë. Kudo ku jetojnë shqiptarë në Shqipëri, Kosovë, Makedoni, Maltëzi, vazhdojmë të mbetemi jashtë vëmendjes së faktorit ndërkombëtar, të tradhtuar nga Evropa dhe të përçarë me njëri tjetrin. Emisarët e Bashkimit Evropian mbështesin në mënyrë të hapur Serbinë dhe drejtuesit e këtij shteti militar. Amerika i premton mbrojtje Kosovës dhe ndërkohë detyron të themelojë asociacionin e komunave serbe në Mitrovicë, sepse mbron interesat e saj afatgjata dhe kërkon të mbajë Rusinë lart vendeve të Ballkanit Perëndimor. Me gjithë këtë histori zhvillimesh, viktima mbeten shqiptare. Të ndalojmë disa çaste në Kosovë, pikërisht në situatën e tensionuar në veriun e saj të provokuar nga regjimi fashist i Beogradit. Bandat kriminale serbe kanë destabilizuar situatën, kanë vendosur barikada në rrugë, kanë provokuar sulme të armatosur mbi trupat policore të Kosovës. Ndërsa Kfori shikon me dylbi zhvillimet dramatike dhe kërkon paqe e mirëkuptim, një parull kjo e njohur dhe e përsëritur deri në shkallën e verisë. Gjelatit të djeshëm dhe provokatorit të sotshëm i fërkojnë shpatullat, sepse ndryshe na mërzitet Rusia. Presionin e ushtrojnë mbi viktimin e martirizuar, do me thënë mbi Kosovën. Le të flasim më konkretisht për Kforin, çfarë përfaqëson dhe çfarë roli luan praktikisht në teren. Ati është vendosur një trup armatosur ndërkombëtare pas luftës në Kosovë, me qëllim të sigurimit të armatosur të këtij shteti të ri. Formimi i kësaj trupe nën komandën e NATO-s është thirrur nga OKB-ja më 10 qershor 1999 në rezolutën 1244 me qëllim të krijimit të një hapësire sigurie për kthimin e refugjatëve të luftës. Qendra komanduese e trupës gjendet në kryeqytetin e Kosovës. Në vitin 1999 trupa përbëhej nga kontingjentet e 40 kombeve me një fuqi ushtarake prej 50.000 trupash. Si prej 30 nëntorit 2012, në përbërjen e kësaj trupi janë rrëth 5.565 ushtarak nga 31 kombe antare të OKB-së. Edhe dini cili është misioni konkret i Kforit si pas mandatit fillestar. Duhet të pengoj çdo armiqësi dhe kërcënim të krijuar ndaj Kosovës nga forcat jugoslave dhe serbe. Të krijojë dhe të mbajë një ambient të sigurt në Kosovë, duke përfshirë sigurinë publike dhe rendin civil, të çarmatosë UÇK-n, të mbështesë misionet humanitare ndërkombëtare, të koordinohet dhe mbështesë popullsinë civile ndërkombëtare në Kosovë. Dërsa sot detyrat e Kforit janë të tjera, konkretisht ndihma me kthimin apo zhvendosjen e refugjatëve, rindërtim dhe çmimin, asistencë mjekësore, siguri dhe rend publik, siguri e minoritete dhe mbrojtje pasurive kombëtare, siguria e kufirit, ndalimi i trafikimit të armëve në kufi, zbatimi i një programi për armët, armatimi dhe eksplozivët, shkatrimi i armëve, mbështetje për themelimin e institucioneve civile, ligjit dhe rendit, sistemit gjyqësor dhe penal, procesit zgjedhor dhe aspektet tjera të jetës politike, ekonomike dhe shoqërore të shtetit. Teorikisht këto detyrime janë interesante, po që se do realizoheshin. Mirë po Kforja se ka penguar dhe ase pengon futjen e kriminelve serb në veritë Kosovës, futjen e armatimeve dhe municioneve për bandat e organizuara nga Beogradi, futjen e mallrave kontraband nga Serbia, futjen e agjenturës ruse në vijat kufitare. Barikadat e krijuara rishtas nga bandat kriminale serbe ende si kanë hequr. Atëre, përse është Kfori? Për të tallur me shqiptarët e Kosovës, sipas informacioneve të bëra publike, Kfori u dhequr nga NATO-ja dhe policia ndërkombëtare e UNMIK-ut dështuan në mënyrë katastrofale të mbrojnë minoritetet gjatë trazirave të gjithë përhapura në Kosovë. Gjatë këtyre ditëve, disa pjestarë të kontingentit britanik të Kforit ju afruan afër një barikadë. Aty ishin mbledhur një numër i konsiderueshëm i serbëve dhe ushtarët britanik vendosën të flasin pak me ta. Ata i pyetën serbët nëse gjithçka është në rregull dhe kush i drejton barikada. Një nga serbët i cili fliste anglisht ju përgjigj duke thënë se për këtë ata duhet të flisnin me përfaqësuesin politik të këtij komuniteti. Ushtarët britanik i pyetën serbët nëse ishin të lumtur dhe ata u përgjigjën pozitivisht. Për këtë ushtarët e Kforit thanë se edhe ata janë të lumtur nëse serbët janë të lumtur. Britania e Madhe i ka kërkuar Serbisë që t'i heqë menjëherë barikadë. Komuniteti ndërkombëtar po angazhohet sërish për këtë çështje. Si arsye u përdor arrestimi i pjestarit policisë Kosovës nga komuniteti serb, Dejan Pantic, i cili u arrestua dhe përmbahet në paraburgim në akuzë për sulm terrorist. Sikur të mos mjaftonte kjo, qeveria e Beogradit kërkon prezencën e 1000 trupave serbe në veriun e Kosovës. Misioni NATO-s në Kosovë, Kfor,
konfirmoj se ka pranuar kërkesë nga Serbia lidhur me dislokimin e derinimit trupave ushtarake dhe policore serbe në Kosovë. Aktualisht jemi duke shqyrtuar këtë kërkesë, u tha në përgjigjen e KFOR-it. KFOR vazhdon të jetë jashtëzakonisht vigjilent si pasqyre dhe plotësisht i aftë të përmbush misionin e tij, që derivon nga Kombet e Bashkuara, kështu u shpreh përfaqësuesi i këtij misioni. Në 15 dhjetor, autoritetet serbi bën ditur se kanë vendosur të drejtojnë KFOR-it me kërkesë për dislokimin e trupave në Kosovë. Presidenti i Serbisë, Vučić, deklaroi se është e qartë se kërkesa do të refuzohet. Serbia këtë kërkesë ka bërë duke u thirrur në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, teksa tensionet mes Kosovës dhe Serbisë janë rritur ditëve të fundit. Edhe zëvendës kryeministri dhe ministri i mbrojtjes Serbisë, Miloš Vučević, ka konfirmuar se KFOR-it i është dorëzuar kërkesa për dërgimin e deri 1000 trupave të ushtrisë dhe policisë serbe në Kosovë. Sipas tij, para pak kohësh e njoftova presidentin e Republikës dhe kryeministrin se forcat e armatosura të Serbisë, gjegjësisht Komisioni për zbatimin e marrëveshjes ushtarako-teknike, Kumanovës pranë shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Serbisë, ka dorëzuar këtë në mëngjes, para orës 11, në vijim në administrative afër Merdarit, në formë të shkruar vendimin e qeverisë së Serbisë. Kështu u tha në njoftimin e lëshuar nga Vučević, po ushtua se janë dërguar gjitha dokumentacionet e nevojshme. Kërkesa e Serbisë vjen në kohën e rritjes tensioneve në veriun e Kosovës, të banuar me shumicë serbe, që nga 6 dhjetori janë regjistruar disa incidente me armë zjarri, granata dore dhe shok bomba. Më 10 dhjetor në shenjë pakënaqësie me arrestimin e njësh polici serb, disa serb lokal ngritën barikada duke bllokuar rrugët kryesore që të çojnë drejt pikalimeve kufitare në Jarinj dhe Brnjak, që lidhin Kosovën me Serbinë. I dërguar i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në një intervistë dhënë në radios Evropa e Lirë, ka thënë se Washingtoni në mënyrë kategorike është kundër dërgimit trupave serbe në Kosovë. Ndërkaq, një zyrtar i NATO-s tha se është i bindur se Serbisë nuk do t'i aprovohet kërkesa për kthimin e ushtarëve dhe policëve në Kosovë. Megjithatë, shpreh i kënaqur që paktën Serbia ka vendosur të bëjë kërkesë dhe jo të veprojë në mënyrë arbitrare. Po faktori politik i Kosovës, çfarë qëndrimi mban? Opozita në mënyrë të hapur vazhdon të kontribuojë në pendimin e qeverisë aktuale, duke i shërbyer kështu politikës destabilizuese të Serbisë. Sigurisht që e kanë një hallë, është frikë e ndëshkimit për korrupsionin e bërë. Faleminderit.